ditën e sotme, drejtoria vendore e qytetit të Durrësit ka goditur dy raste të tjera të falsifikimit të tamponëve të COVID-19 kundrejt përfitimit, ndërkohë janë arrestuar 5 shtetas, njëri është shpallur në kërkim dhe një tjetër është proceduar penalisht. Policia Durrësit zbardhi një rrjet të bashkëpunimit mes agjencive të udhëtimit dhe një laboratori analizash, të cilët falsifikonin testet e COVID, duke arrestuar 5 persona dhe shpallur në kërkim një tjetër. Në prangët e policisë u vu shtetasia Violeta Begeja, 65 vjeçe, e cila punonte në një agjenci udhëtimesh. Kjo shtetase së bashku me Aslan Diva, 23 vjeç, Blerim Maloku, 25 vjeç dhe Albiona Cuka, 24 vjeçe, të tre punonjës e laboratorit Medical Care Lami në Durrës, falsifikonin testet COVID për personat e interesuar për të udhëtuar jashtë vendit. Ndërkohë, policia Durrësit shpalli në kërkim shtetasin Lutfi Lami, 52 vjeç, i cili është administratori i laboratorit që kryente këtë veprimtari të jashtëligjshme. Gjithashtu, në një tjetër aksion të policisë u arrestua Artiola Budani, 24 vjeçe, ndërsa u proceduan penalisht Ornela Sallaku, 40 vjeçe, të dy banuese në Durrës, të punësuara pranë agjencisë Crystal Travel në lagjë numër 4 në Durrës. Këto shtetase në bashkëpunim me njëra tjetrën, duke qenë të punësuara pranë një agjencie udhëtimesh në lagjë numër 4 në Durrës, me anë të falsifikimit dhe mashtrimit, paisin qytetarët të cilët do udhëtonin drejt vendeve të Bashkimit Evropian me teste antigen rapid kundrejt përfitimit. Në cilësinë e provës materiale u sekuestrua njësi kompjuterike të dy agjencive, tampon për kryerjen e testeve dhe disa fletë me përgjigje të testeve të falsifikuara. Pesë arrestuarit dhe personi shpallur në kërkim do të gjykohen për veprat penale falsifikimi dokumenteve dhe mashtrim.